Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, zotëri, mirëmëngjesi. Po, unë të mbarë. Faleminderit. Përsa i përket çështjes policëve që nuk kanë pushime, nuk ka të të ajo se s'bëjmë punën, e që se bëjmë punën, duhet të largohesh nga puna, që është se nuk është puna që mos t'i japësh lera, ata kanë familje, edhe beqarët kanë vëzë, kanë motra, kanë një për mbesa, po kanë edhe nevojë që të vene dhe ata 5 ditë të plajë. Që me mdoj duhet të amajnë, dhe i këte kushe ka marë, kjo është një urdhë drastik për mua. Përsa i përket e si në qikë ndeshjes tomë ardhje, unë e ngarkojnë qikë si me faj, jo se jam specialist, jam sfordasës, shumë i vjetër para të dhjetës edhe duke parë që lojtarët sportivin do të me pëngelë si në mbrojtje, na hoqë i lachin dhe dhe zhuzajnë të të kishtë futu të gjithë dhe ndërimet me njëshme, si që futi hoqën, dakun, ose ka që fitet broja, po dhe broja njëherë në karriket, njëherë në stadium, njëherë në fushë, edhe them se 90% si gabimi dhe si treneri që nuk bëjnë ndërim. Sa futat ime 5 minuta, si kjo që barazuan, i falem dhe edhe vetë Italis që beret autogolin edhe Spanjës, të shi shansi i funit edhe zari i funit e shtenëm. Dhe gjëva në që ki lirin, mërem që i pososh kam bërë divorci, po divorcin qa ma sot muaj, unë qa ti bërë, i the mos unda. Flitet që kam marë florin, kam marë tëra, to, ty, të dorëzoj ato, se do ndaj gruane, edhe zhjet qa kërkon të shpëtoj, qa të mshej, të bëj, kjo popull këshu e shvaj vatane, vaj milet, i thëtë, që i ka zënë halë, i ka bërë, kanë të drejt që sonë edhe, me 100.000 leka, nuk dilet, 100.000 leka nuk dilet, si të bëj jetën a jeti e të vetë pi një kafe me shëqërin të lozin domino, një sha, një letër, qa lëzë, kam të shtu në konë pensionistët, që ka ndët drejtë. Punë të mbarë, e të falimderit. Falimderit, zotëri, falimderit shumë.